me urdhër të Farkut, nuk është bo koshorja, kaq është, e thjesht. Koshorën e kanë bo si aktivitet, si aksion luftarak, brigoda e Agim Ramadanit. Brigoda e UÇK-s Agim Ramadanit. Komunikimi im i fundit ka qenë një javë pa u vro. Një javë pa u vro. Para se mu vro. Një javë para se mu vro. Ka shumë pretendime, shumë pretendime, dhe ka një garë se kujti përket ideologikisht Agim Ramadani. Ka njës që thonë që ka qenë pjesë e Farkut. Duke u bazuar pikërisht të ajo që farë ka ndodhur në Koshare. Nuk e di pse ju pelidhni Koshoren me Farkun. Po kjo është, okay, kjo është një segment tjetër. Është se me më pytë mund pse pelidhni. Ideja është që kemi pasur dhe ka pasur një mori debatësh që ka pretendime që komplet Kosharja është organizuar nga njerëz të Farkut. Pra, ka pasur pretendime në këtë studio dhjetra, qindra intervista, në cilat është diskutuar dhe normalisht se cila pal ka pretendimet të tëre. Dhe jam këtu për të zbardhur dhe për të marrë versionin tuaj. Absolutikisht, absolutisht, se ju absolutikisht, absolutisht. Nuk është e vërtet, sepse, Farku nuk ka kry asnjë, ama bash asnjë, aksion, luftarak, asë në Kosovë, ashtë jasë Kosovës, asnjë. Asë në Koshare? Asnjë. UÇK ka qenë brigada e Agim Ramadanit që i ka ro Koshares. UÇK. UÇK. Po ideja është që nën UÇK po. Do më thënë nën... Jo së mundët ashtu. Asë mundët. Jo së mundët ashtu. Se ti bënë Ministrinë Mbrojtjes, e unë përbëj Ministrinë e Luftës, ti ki me prit, pra, objektivisht ki me najtë, se ti përdo në më mbrojtë. Unë përdu më shliru. Edhe këto e në kontradikta. Hisem Berisha ka qenë pjesë e Farkut apo UÇK-s? Prit pak, mësungë gotë. O, s'po gutë, unë po vetë pyqje. Jo, jo, në qitë pikë, mësungë gotë. Mirë. Tash, ushtarë mund të këtë qenë edhe një antarë i ndo një partijet tjetër politike. Nuk diskutohet. Ka pas plotë, bile. Unë e një disa. Po së amna tash së kujtojnë. Po kanë qenë, se në një moment caktuar... Antën Quni. Në një moment caktuar, a i ka... Po, Martin Quni. Rustem Mustafë. Në një moment caktuar... Rustem Berisha. Po bre, ka vendosë me ju bashkanë gjitë luftet. Po. Qa ka të keqë këtu, pëse? Me urdhër të Farkut, nuk është bo Kosharja. Kaq është, e thjesht. Kosharën e kanë bo si aktivitet, si aksion luftarak, brigoda e Agim Ramadanit. Brigoda e UÇK-s Agim Ramadanit. Së kemi këtu qka i shtojmë, asë qa i heqim. Pik, pik. Këto tjerat, kretjo në kodër të manipulime, në kodër të tendencave, që pare, thamë, unë i urejt, nuk duas të flasë me to. Në qo se Hisen Berisha, Martin Quni, edhe ndo një amën tjetër, në momentin e saktuar i bashkan gjitën brigadës e UÇK-s. UÇK janë, kur dalin prej asoj, le qenë ku donë, po UÇK janë. Me që dhe të komandën më pas e merë Rustem Berisha? Po, që ka lidhje kjo? A ka dëbëjt? Nuk e ka evnu Farku as Ministria Mbrojtjes Rustem Berishën. Cili ka qenë ndikimi si pas jush? I Ministrisë Mbrojtjes në krejtë komplet luftën? Negativ ka qenë. Negativ ka qenë pengesë për luftën, për arsye se i ka majt njerëzit me shpresë që edhe ne po organizojmë, po bojmë diçka, edhe në anën tjetër nuk i ka qenë dorëshlirë sa i përket financimit të luftës, sepse i ka pas mundësit. Që të dyja, unë i konsideroj që janë kesë.